Kë farë brejoni, albini, nuk po silet mirë. Nuk po i manë asë rininë, asë për qëtë punë, asë për japë korë zho. Ho, ku marë unë jënë teshë, unë e kom këtë djallin, e kom të redjel jashtë, i qëjnë pare më ju mujë, se lonë me i kesë, po në risho parja jëte, në risho e dhote e të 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 që u dikoshe. Po që farë, kërë se a dho, asë se a kom dhonë hashimit, po. Me u shoha bitën në tonë e a dhanë se kë, aj me dhetë. Asë ka për cilë punë, asë për një më kërkujna, eqë. Që ata punëtërë që janë katastrofë me një rëgë, së tanë së për më në bojnë. A, hashimit të këmë pasë, veç. Ata pusonat me të në borgë. A për dhime? Gjithë, për në atë nga i këto, i lëshoj aty, kër i gjikojnë e fëllin për ta gjithë. Që i kanë marrë në hagë mas pari? Alla, jo mërzit, bas. Jo mërzit e ku mkojt, haj me tek. Për kanë? Për qëta që i morën. Në hagë. A shi me vesele qëta krejt. Më kanë dhimë që ty be... Jënë s'ilë bëllë mirë ati që kanë vohë këta mas lupte. Dere në bërë e u kanë shuë e... asfaltin. Kujna? Krejt në përkatu në puflet. Janë mënu u balë, janë mënu u përsh. Nuk di që a e bënë e në shtini dikosh i mërë në borgë, se ta janë isën me jetë mirë me përparu. Me pas po hashimin, që i kishe thonë, Ajsan? Kishe thonë për dalë këftë jetën që që nise me përparu Kosovë e në me dashë për Kosovë, ka për dalë këftë, halatë këftë, për së më zatit kërë. E që ti Albini, që i kishe thonë? Kësha thonë, meri qokla të një magore, shkon malë. Hajtë, shkon malë bojdru, me një magore. Një shami e bardhë mbi kokë i përshkruan ditët e mirat të cilat ajo sot i kalon. E rrudhat e shumëta në fytyrën e saj, tregojnë se sa shumë sfida. Vështirësi e pengesa kishte kaluar gjatë jetës, Mirie Zeneli nga fshati Mazhiq i Mitrovicës. E vështirësit kishin filluar prej kur kishte qenë 5 vjeqare, me vdekjen e nënës. E pastaj me punët e rënda e të shumëta të shtëpis. Por, ani pse kishte shumë punë e ishin familje madhe me agjallar, fëmijët e kishin kaluar me zvete gjithmonë mirë. E përshka këtë punëve të shumëta, Mirja kishte përfunduar vetëm 4 vite e shkollë. Valaj, atë jo konë jetë ashtë i rëbëllë. Ljopë këna pasë, dhenë, ora, boshqe. Kretë të ngotën ditën e lume mas të tyne. Një të vëlloj balës, këna pas gjohë e ljopë e tukë shumë e ore e boshë e hajme detë, tani kur erë dhe këtu dhe ma likështë. Jo, të vëlloj në konë këlla vlakë, se jenë konë 4 vlasni, kanë pas mi, ka 3, 4, 5, e në konë këlla vlakë. Me mizolarë bashka? Me mizolarë në konë. Mirë vëlloj me të mizolarë, të me të mije, me krejta njësë në konë të vëgë lushë mira, se në rejë korë, se në shohë asë korë, e të tani korë rejë të mja njësë më punës. Se së më le aba o bashkë, s'ka të ke këtu të shpia kësh me punu. Ja, mërzita valë, se më sësha mirë. Këmë pas shëqe, këmë pas shëqe, e djelë të mizë, se u shkallune, shkune. Mu në meta. Me rujtëgjon, me qimë të shpija të uken, me livruve, me prashite, me qëto farë. Ani pse ishte shumë ere në mosh, e nuk e dinte ende mirë se qëfar është vdekja, Miria na tregon se vdekjen e nënës e kishte përjetuar shumë rënd. Ajo tregon se baba i saj nuk ishte martuar kur, por se për ata ishin kujdesur halat dhe gratë e agjallarve. La, nëna, ka dik heret, se në gjahë. Vëllë latë heru mërzit, që pak e disha që është deka veç. Më njëftë kështu e me nejtë me tosë. E kom pas hollat, vrote migjës. Dhe u martu loj madhë, tani u loj madhë u martu. Kunota tani. Hëtë të be. Si kur vështirësi të përfundonin me beqari, por Mirijës ato ju shtuan edhe më shumë kur u martua. Skamja e madhe e detyronte të barte ujë për pije, për pastrim e për gjithë shka tjetër nga kruni në shtëpe. Gjoli hale, së më qitje tani, ju thanë më se leni shumë se gjina se ka nonën e përhjek këtu punë shume, nashta këtu ma letë, këtu kërirë dhe ma keqë.
Nuk ishin nuja, s'kishin s'kome, ishin kohë fukare. Burë jam i shko në punë, kanë mi të luftë. I shko në punë, po kërgjës më i keme me qatë rëkë, me po kërgjë. Po mëre, e o konë të ponat, e konë së urlet, e të lija, të krejtë. Po vëllë të në jenë konë atërë, konë bëshin shumë, dorës me shumë, thërshen. Thaj kër i la këto jetik dhe këto ujë s'kom pas kërë, kom marë a për që atje pështë, që ki që atje ujë gjithë. Për që më ka shkua, për anë, për më pastruë. Një këto i gjitha, këto vjerën, edhe tre kunet, një kunat, kunata e martune, kishë pas 3,000. U bom dy kunata, tani e morëm edhe qita, u bom 3, tani u domë. Po t'i be me zita se lash një vla që ishtu maj vagëlcevane që në disnona dhe jo rritë, dhe jo martue. Shka jetë edhe këtu për ka zepë. Mu mas pari ujë s'kom pas, ta një ma isha dhe gjau ka zepë, mi ju bajt ujë pej kryeni, mi ju dhe unë kaje, që ashtu shtirë. Për ne, Miria nda një histori jo shumë të mirë, një histori që e kishte përjetuar keqë. Atë raporteve me bashkëshortin e saj. Madje, ajo e akuzon edhe se kishte ushtruar dhunda e saj dhe ia kishte bërë të padrejtën. E për këto raste, Miria nuk e kishte njoftuar asnjëherë familjen e saj. Po burri shkoni mirë, bo, po tani hajtë hajtë të koni shtirë. Pse? Vete shkoni që shto. Konë të rejtë që në punë, veç për nëjke, nejke, tejke, bërtit ke... Se ke përnu këto, asë misha me mri, mas gjove, mas tuke, mas shpije, gacu shumë, bukët, me ti trejte, duke me të halu vetën, tash nuk u konë si këtë në herë. Gjithë dhe dhe për ditë më reke. Pse? Veç, kështë shef, pëse përkojnë të mija, pëse se ke boqit punë, me vanu bukën, kër arë ke punë, pëse ke vanu, që ke bo. Po t'i bejo, vëlla, për shka da? Pse ka kojë të mi, ja përgari, për që a jeti nënë, po për kanë t'i bë, së për di që mi bo. Ja, e di jo ne, jëllo po, i shtiru ko. Mas një vite, ja di, si, po për tëtë ka pak, ja hajtë, më liju dhe oli malë, tani apet, ja di, si, po, tani apet, po më reju, po më për tëtë, mo, tani dhe i këm priju pas, 6,3 që i ka nëmë, kur? Kur se ka ditë? Heq, asë një, asë bobë, asë nënë, asë vaznija, asë heqë kur. Pa drejtë ma boj ke gjithë, dhe lajkë më thonë, ma boj pa drejtë, po... Ma konë thash diqka që ishtë të ngaj, asë dhyja, diqka thash hajde, po... Pse ty pësë shkështë? Thonë që su për para ishën konkrete, tashti, janë djemë krejtë që këtat mitë, që a bojnë ma zgrave ftigjen. Si më s'mi gaba zve, sa ju di që 22 vjetë në luftë. E që shtu shka jetë, ashtë dhe të të... U më duke që 200 vjetë i kam. Mirë nuk e duket as pak se të rejat si pasaj nuk po punojnë. Nuk janë aq të interesuara as për shtëpi e as për punë. Shikojnë vetëm interesat e tyre, knacin e tyre dhe ndjekim vetëm nejat e kafiterit. Juhu, Allahi këtë në herë se gratë e sëdi që unë një në tekë. Vesh me dalë në kafe, me shku e më humër dreka, me pi kafe, me dalë më hanë. Jo t'i betasht i jaj, naj një s'kanë qare, naj një s'kanë qare, pëse i kanë tasht mine burrat, veç. Jo që farë këtë në herë grotë, që kanë jetë me argate me. Me tri herë ditë je bukën me saatë, më se jam vanu heqë. Po dhe atë herë o konë shtirë, veç. Grotë kanë punu shumë edhe krejtë, tëna kanë punu e. Krejt, s'ka ma marrë, si është. Hygjem të gjeja. O, e ma shvëti, po më je keqë që më dolin që shto e po shkojnë ka ma se të cëllake, po rrinë me gjithë kane, po hupë autoriteti, marifeti, krejt. Dishën e të këthizë e cëllake, të haj më dhetë. Kritika të shumë ta ka edhe për vajzat e reja. Miria thot se sot vajzat shkojnë për një kohë me një djalë, pastaj ndahen sikur mos të kenë ndodhur asgjë. E madje, krejt këto i bëjnë pa pasur lidhje bashkëshortore.
Alo, ai me det, ka së ratë rëf? Pse? Se po shkuj në shkull në heret, në zdruhen e tani hajtë shko dolin e tani këshyrin me mordi dikon e zinë kom për merës, di që po bëne, shpo në rruhen për ka së ratë rëf, ashtë më së aja ka së ratë rëf, ashtë më në rruhen, shto një qinë burra. Jo me si dolin për uve, së dolin që ashtu, se ka burra, se ka vis del që ashtu, e tani ku do me shku, ku do me rnu aja me familjet e burre. A kornisa ja, më loj prindi kanë faj. Se të në të rrëk, rripin e me bu ushla, ushla tive në kishë gëzët, me bu më që ashtu. A, më loj që e kom një qik që ta është në klasë 7, ta është i fulli, thëm qika ja me shko mirë, veshë mirë, silo mirë aty në semë, kur dalsh, më shko u dhe, hajt drejt në shpe, më sëri me kanë, më së mëso me pikë dëhanë, me full keqë, që ishe nëj plak, thuj plak, agje, thuj asoj në gjysha jam, aja lëgë që ishe je, ashti i marifet ndaj tëngve. E duhet të ashtë pak, më silë mirë, se na, kër i na shku në shkullë, nësë këna po një plak, jaj plak, i këna thonë agje, aja lëgë, apo më nërinë, apo më ne, që ka pëshumë për dhore. E që shtu i thonë kësoj qike si kjo që të me amodhja, të i thjo ndoha këllë krejt. Se të rejt po ikin gjdo dit, kjo është mëse e tukshme. Por Miria thot se nuk kanë mundësi tjetër, pasi që nuk ka të ardhë me këto. Ajo të regon se ka edhe djemet e saj jashtë, por se më shumë i dhimpset aji që është këto. Heri nia nuk kanë qore pa dollë, pa punë marun. Kësha zëtë në që të një një ndjole kam pa punë, i ka 4,000 grunë. Së punon kërkon, sot me pas me abu në i vizë qesë. Më dhime në balë, po apet ma shumë për më dhime që për jetë.